Kujtim planga nga postriba Shkodrës për 30 vitesh merret me kultivimin e kësaj qepe. Ky është viti parë që ai e ka reduktuar ndjeshëm sipërfaqen e mbjell dhe si shkaqe rëndi disa. Këtë rallë, për jetë fundë rëzik po a mjëllëm qepen me këta shmim që kanë shkuë. Nuk del e vërtija se të mjëllëm pareq. Që është punimit tokës, pesticidet, plenat kimik, plenat organik, fushje bëndore, rritë. Prodhimi është i mbarë, por shmimi ullët për kilogram, thotë se nuk e shpërblen mundin që duhet për ta mbjell atë. Ko se mjëllës për një kilogram mua frit, a përshesht 200 lekt vjetra për kilogram. Edhe të ashes këtë qepën, sot në drekë të Shkodrës, që të ashes me një shmim 3 lekt o 35 lekt të reja, është katastrofë. Të punon 7 muaj për të fituar 1 milion lekt të vjetra. Në një punë që angazhohet të gjithë familja, thotë se nuk ja vlen më ta kultivosh. Fitimin pikë të funit, mua bo me shqit me këshmim që ashtë sot, unë marrë 1 milion lekt vjetra fitim qeps. Rest, afërshet të rëdyrim. Këtë vit të regon se përvoj kultivimin e një fare të rej domateje, për asë për këtë produkt nuk po gjenë trek. E mollë hajtë me shpresë, po s'po kapin e shmim të njërë. Edhe domatja ashtë pjek, shte pjek që nuk ka trek. 30 lek kilogram, jenë ka morë shumë shtajt fidanin. Edhe punim me të në të janë bosh, edhe jashtë po shkon. Por pavarësis vështirësive, toka e familjes Plangaj në postrip nuk rikur djerë.